Habit modelja, Dubai, destinacioni i preferuar i VIP-ave këtë periudhë. Plazhi është njësoj si ai dursi. Rovena Domi Shmis ka pak ditë që është kthyer nga pushimet e saj në Dubai dhe tregon për shtypjet që i la ky vend luksos. Është vërtet vend luksos, por përveç se rëra është më e pastër, deti ishte njësoj si deti dursit. Thjesht godet emri. Për modelen të rejse ishte jetë e natës, ka famën dhe jetën e natës shumë të bukur, kam bërë disa foto. Vendet ishin shumë luksoze dhe atje shikoj e njerës shumë të pasur, në hotele janë njerës të zgjedhur. Por sa i kushtoi Rovenës ky udhtim? Është i shtrenjtë. Shpenzimet ditore i kalojnë 1000 euro. Bleva disa gjëra atje, por janë shumë më shtrenjtë se në Europë. Më pas më kishte kaluar afati i testit dhe u detyrova ta bëja prapë në Turqi. Atje qëndrova në hotel dhe shpenzimet më shtuan. Ajo pranoi se u ndikua nga fakti se shumë personazh të famshëm në Shqipëri kanë vizituar Dubai në kohë të fundit. Ishte një shtys, pse të gjithë shkojnë? Unë të mos shkoja, duke shtuar se ka udhtuar e vetme në destinacionin më trendy të momentit.